Besoj se kjo është ndeshja më e vështirë e këtyre 5 ndeshjeve që na kanë mbetur, pasi lozim kundrejt një ekipi shumë të mirë, ka një trajner të zotë në stol. Janë shumë të fortë në fushën e vet, madje të pamposhtur, por kemi punuar mirë, kemi pas 2 javë kohë në dispozicion për ta përgatitur ndeshje. Kemi rikuperuar nja dy lojtarë që kanë pas probleme fizike apo edhe dëmtime. Jemi të gjithë gati për të ndeshje dhe besoj në qoftë se i bëjmë gjërat drejt, jemi në të dyja fazat në rregull, edhe me pak ndihmën e Zotit besoj se do e kalojmë edhe këtë pengesë shumë të vështirë, do e kalojmë me sukses.